Moti bën kthesën e madhe, por ja çfarë na pret në 10 ditët e ardhshme. Vala fuqishme e nxehtësisë verore që po mbretëron në rajonin tonë, duket se shënon fundin e saj. Kjo valë nxehtësie ka origjinë nga Afrika Veriore, Shqipëria, Maqedonia dhe Kosova po përballen me temperatura mjaft të larta, edhe pse në Kosovë dhe Maqedoninë Veriore ka pasur nganjëherë freski për shkak të ardhjes të stuhive lokale. Ky front i ftohtë pritet të kushtojë aktivizim të fuqishëm të atmosferës dhe ulje të temperaturave. Pritet rrebeshe lokale shiu me vetëtima, bubullim dhe mundësi për breshër. Rrebeshe lokalisht të fuqishme shiu priten edhe në Maqedoninë Veriore, ndërsa Shqipëria duhet të presë deri ditën e premte. Për sa i përket ditës së njëjtë, priten stabilizime graduale të përkohshme të motit, por pa nxehtësi të madhe. Ndërsa dita e premte na vjen shiu i shumë pritur dhe ulja theksuar e temperaturave, ku sipas të gjitha gjasave, pritet të kemi rrebeshe lokalisht të fuqishme dhe rreshe të dendura shiu anëmbank Kosovës, Maqedonisë së Veriut, si edhe në shumë pjesë të Shqipërisë po ashtu. Rrebeshe shiu dhe stuhi priten edhe në bregdetin shqiptar ditën e premte dhe po ashtu ulje të temperaturave. Në vistat bregdetare pritet stabilizim gradual i motit gjatë fundjavës dhe fillimit të javës së re, si dhe rritje të temperaturave, por nuk pritet nxehtësi ekstreme të paktën për 6 apo 7 ditë pas frontit të fuqishëm të ditës së premte.